Prej vitesh, banorët e fshatit për Parimaj në bashkinë e Devollit vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Sipas kryeplakut të fshatit, Kujtim Spahi, rrjeti i brendshëm i furnizimit me ujë është tejet i amortizuar dhe nevojitet një ndërhyrje emergjente për zgjidhjen e këtij problemi. Rrjeti i brendshëm është komplet i degraduar. Gjëja kryesore për neve si fshat është vetëm uji i pishëm. Po mund të jetë 10-15 vjet rrjeti i brendshëm që s'është bërë. Ndërhyrjet pa ligjme janë bërë, dosi dotë pa kontrolluara. Nga ana e tyre, banorët shprehen se uji vjen vetëm 2 orë, por është i ndotur ndaj nuk mund të konsumohet për të pirë, e për më tepër, sasia është e pamjaftueshme për të përballuar nevojat e tyre. Një 2 orë kemi ujë, pastaj pa ujë jemi gjithë ditën, s'kemi. Po kjo ujë që vjen është i ndotur apo? I ndotur është me i pistë është. Gjithë njerëzit po smuren. I vënë në dieni në lidhje me këtë problematik, kryetari i bashkisë së Bilishtit Bledion Albati na bëri me dije se është kryer një ndërhyrje në rrjetin e jashtëm të ujësjellësit, si dhe në depon e presionit, por për rrjetin e brendshëm nevojitet një rikonstruksion total, pasi është tepër i dëmtuar. Projekti është startuar dhe brenda vitit 2018 pritet t'i jepë zgjidhje këtij problemi.